mesin e tyre dhe kretari parti suaj, pra Lumir Abdijiku, që Kosova është në një moment kritik. Ashtë tamam mamë kështu pra, ashtë asht, shqetsu se thimo se alarmante situata në raport me aliatët. Po, ne tani kemi një përvoj, do të thotë, për proceset, për cëla ndoshtë të ndkallumën edhe kemi pas themi për një disa momente të shkurta, mos përputhja, mos koordinim të mirë, kur në, në u kanë adreso me kshila, se si me në gjotë ndoj një situat, do të të nërëshiku, të nërëshiku vendimet e qeveris e tjera. Tani, po bëhet një kohë e gjatë, do thotë një kohë e gjatë, kur në si përfaqe po del e, si një form e pa dë gjëshmeris, se autoritetën, këtë rrasë kërëminisit e kurti, ndaj, ndaj me qëve tanë, edhe Për kundra saj që një kohë gjatë, do të të në ato kanale diplomatike, është fol me gjutë sofistikuar, që mos me dalë në si përfaqë që po shkëputën urat e komunikimit, tani si do këtë kemi mri me një, me një fazë kur gjërat janë shumë të prera, edhe kja do duhet ishte shumë shetsusi, edhe për Zotin Kurti, për gjithë akteret, po edhe për gjithë qytetarët e Kosovës. Ma ka një ultimatum, nga shtetet e bashkuarat e Amerikës dhe bashkime evropian, Skobar në një takim që ka pasur me gazetarët, ka thonë që Kurti, por edhe vëqesh kanë dy dita fatë, në të kontrë do të ketë pasoja. Po, si do jenë në shterë të gjitha ato mundësit dhe jenë përdojrë të gjitha instrumentet që Zoti Kurti të i rishikoj politikat e veta dhe primet dhe të i bashkërdinoj me atë të tanë, përderi sa nuk ka, do të thëtë, sheja apo nuk ka gati shmëri që në të armën kjo roktim të jetë i përbashkët, atëre do të përdoret edhe, edhe kjo gjuk. Edhe që e mbino se nuk ka zhvetëm gjuk që përdoret, po pasaj e, fillojnë edhe veprimet. A zhju për ertë parë? Po, e këti loje, e këti loje, po, këti nivelli? Po, do të thotë, në të kalume, nuk kemi pas situata që të jenë aq kritik, aq këmë gollës në kërkesat e tyre. Janë tri kërkesa kërësesh pra që janë adresuar ndaj, ndaj institucion shtensionimi situatës, zhe dhe në vrit dhe rikëthimit të procesit dialogut. Janë të përmbushura, si pas që ushë pra letë që mund të përmbushën të arrijen pa, pa teme, e teme minimizuar pozicionimin e Kosovës, ka shi kësaj që falë pëndodhe edhe në raport me Serbi? Nëse është definu kërkesa shtensionim i situatës, Unë nuk e kuptoj logikën e kryeministri që e kundër të në kësaj, a ta maj situatën të tensionuar. Edhe nuk, nuk e shë arsynë pësa i nuk pajtojt me shtensionim të situatës. Ja, ja fata, e thëtë që du të shtensionuar situatëa. Tani vetëm duhet të bashkërëndohen veprimet, do të dërtojt të të një plan me dinamik i lidhër me kohën, me veprimet e tjera, tjera, si arrihet shtensionimi i situatës. Ta një pasi këto jenë të përshime, disa palë të cëllë të jenë akter të tensionimit të situatës, është të natyshme që gjdo pjesë duhet të ndërmarë veprimet të dorat, koordinuara mirë, me kohë, e tjera, që aja do të thotë gjendje në verinë e veri, Kosovës të përmbosh para kushtet për zhjedje politike të problemi. A ishte kjo a arsyja pëse LDK pra nuk mori pjesë zedhje, nuk caktojnë kandidat? Po, përderisa ne do të të e kuptojmë që si është situata, që si është situata atje, edhe nuk kemi shtrirje, do të të strukturave të lidhës demokratike të Kosovës në veri. edhe të pas parasysh se të të pasaj mund të jenë pasojat, po dhe fitoj kandidatë jënë, sa monet një kretar që vjen nga radhët i lidhës demokratike të Kosovës, të i ushtraj përgjësit e veta i vetëmuar në një godin ku nuk ka asë bashkëpunëtore nuk mund të me marrë vendime. Dhe të tjene sitatat për të slatë lidhë demokratike e Kosovës e ka me ndohë që nuk jene fare veprime të kohës dhe të, të duhurat. Do të thotë njenë atjena dohen në komuna me administrat të funksionalet të cilat do t'jenë në shërbim të, të qëtetarve. Dhe përderi sa një kretar i komunës bojkotohet, jo vetëm që bojkotohet, po edhe vjetë në rëzikë, edhe jetë a ti, stafet ti, gjitha t'yre që ja bëjnë sigurimin, Dhe kjo në një vert më të larë që marë të rritë e konfliktet ndër etnike, do të thotë ne nuk e kemi pa nuk e kemi pa të arsyeshme po veçoj disa prej themi asaj që ka deklaruar Escobar sot në këtë takim me gazetarët marrëdhënie me më shëban e shëbas me Kosovën nuk është nuk janë marrëdhënie me kryeministrin ata që pengojnë marrëveshjen